sistemuar shpinë mirë e mirë si që duhet, por rëndësishme është që filluam. Kështu që dhe ju mos e sistemoni shpinë, çfarë lloj pune që jeni duke bërë, harrojeni për momentin, sepse është koha të çmendemi dhe të bëjmë çuditëra bashkë për 2 orë këtu në Medej. Kështu që mirë se erdhët. Është vetëm koha ajo që nuk na premton diell, nuk e di energji pozitive, po Medej premton shumë lajme të bukura, deri diku edhe të çmendura. E shtyva këtë kështu e lëviza pa dashje. Ose i fyva ndoj këmë divanit, por qështë e si, edhe kjo justifikohet se e kemi të drejtën për të bërë gjërat të çmendura në këtë 2 orë të paktën. Sikundër do të ndajmë lajme shumë të bukura, sikundër do të shohim parakalimin sensual të strishave që vjen tani në këtë moment e për të kujtuar se si ne mund të jemi bashkë dhe mund të çmendemi bashkë sigurisht në Medis Posh Albania në Instagram, në Medulbenja në Facebook, në Twitter Medulbenja, për të mos harruar se di harrova, med.al që është websajti, dhe kanalin tonë në YouTube me TV Albania. Okej, tani jemi gati, por përpara kësaj unë doja t'ju tregoja diçka. Ajo nuk kaloj dot se kam fustan. E harroj gjithmonë këtë pjesë. Shkoj te logoja, vash avash, me muzikë. Me muzikë. Ti mbaj këmbët kështu që duke më e gjatë. Unë kam atlete të reja, nuk e di çfarë ndodhi, nuk e kuptoj se si ndodhi kjo gjë, por ja që kam atlete të reja dhe sa i pashë në momentin e parë, më kujtuan miq tanë të AMC-s. Edhe kështu vdes të vesh një qik fustan jeshil, të marrë një kovë jeshile, të vesh atlete jeshile, sepse kjo më kujton që ne kemi miq këtu në Medej, miq që në mbështesin, janë miq të AMC-s dhe më kujtoj që bota jo një ti këtë logon që unë vdes të them dhe e them 28 herë në ditë. Fikën dritat prap, erdhëm për sëri dhe u bëm shumë romantik. Kjo ishte një situatë surprizë për mua për të më bërë të ndihem romantike, po muzikën si harrua ta bënit romantike? Okej, unë do të ndesë qiri, pas taj do të mbajmë gjatë gjithë kohës të ndezur, që ta kemi parasysh. Fikni me njerë dritat! Bërë shaka, mos fikni më drita, mos bëni më asgjë, se tani jemi gati për të filluar Medej me këngën e parë që do të vijë tani dhe për këtë këngë unë definitivisht dhe patjetër më duhet të kopjoj. Se nuk i mbaj dot mend gjithë ato komponentë muzikore dhe gjithë ato djem që këndojnë këtë këngën. Tani vim bashkë për t'i kënduar Prishtinës dhe Prishtina Linjve, duke si prezantuese e festivaleve. Është 2 po 2. Ka marrë me vete DJ Blantin, Lumi B, Liri Kalson që sa po është martuar, Capital Teen, Real 1, Mixej dhe DJ Flow. Nuk kishit mua, më kanë harruar mua. Gjithësësi, është shumë bukur tani së është ditën me Prishtina Li. Ua merti një ide. Më erdi një ide, për shumbull, ta baj një qiri aty afer se ku di unë shumë romantike ka njësur sot këto të regjis. Duhet dhe një shkrepse që do të marrë pasaj do avjet njërit nga juve shkrepse, po gjithës si e mendojmë, hidhe po deshe fation, dhe do të mbaj këto qëriu se nuk i djetë qëfar do të, por gjithashtu do të urojmë dhe nuk e pas një drejt fare, të mërshme. Gjithashtu me qërin dhe pa torë do të urojmë të gjitha to që kanë ditë lindje në sot, që ishin godxha me thënë të drejtën. Me këtë do të anisë dhe të marrë njërë këtë shkrepse, si tullim se kam pustan. Ja, mami më shumë krenare që përthy gjujnë duke ullë kështu në mënyrë serioze. Luda Kris, reperi që në moshën 9 vjeqare filloj të bënd të rep në Gjorgji, madje e ka njësur, sot bënd 37 vjeqë. Hylla, la që nga gogjaj rritur Luda Kris. Madje u do t'ju ndaj njësa fakte interesante pas pak, sepse kemi një trivia që fletë për Luda Kris dhe ka të bëj me Luda Kris. E vetë mja vajzë që sot ka ditinin është Lola Falana, që bënd të e ca vite, kjo për nuk kujtohet tani për momentin e lëmfare, e rëndësishmi e ishte që Lola ishte cilësuar si mbretëresha e Las Vegasit. Nuk e di për muzikën apo për gjërat të tira që ofronë Las Vegas, nuk di të them. Gjithashtu, ka dit linjen edhe vokalisti, një ndër, a i djali simpatik i grupit Lady Antebellion. Grupi që unë e kisha fiksim, bënd 32 vjeqë, dhe mua më përqish shumë, a i përshishte dherë vonë e kam gaturëm në Calvin Harris. Nuk e di nëse ishte goditja i me kjo, apo me të vërtet kanë t'i pare që në gjajmë njëri tjetrin. Me që se Luda Kris do t'i bënim trivjan pak më vonë, mendova që të mos dëgjojmë këngën e Luda Kris tani, ta dëgjojmë më vonë, por tani të dëgjojmë këngën e Lady Antebellum. Dhe unë pa frikë fare e them që kjo është kënga më e bukur që ato kanë. Ose të paktën mua më pëlqejnë kjo këngë. Unë do t'ju sjell tani grupin Lady Antebellum e Need You Now. Let's stick together now.
shqetësuam shumë për Justin Bieber, shëndoshe mirë ishte. Madje nuk ishte asnjë shenjë në trup, asnjë problem të paktën në dukjen fizike se i pam të gjithë nishanet e trupit. Nuk është se cunuam ne privatësinë e tij, përkundrazi, u tregua shumë i hapur me gjithë fansat. Në mes të skenës nuk kishte kohë të zhvishej nëpara skenë, kështu që tha, "Edi si është puna ta, po zhvishem këtu në mes të skenës." Edhe u zhvesh aty në mes të skenës Justin Bieber. Bravo i qoftë. Po e rëndësishme është që e gjitha kjo ndodhi në një event banishtësie. Fashion Rocks, nëse nuk gabohem, kështu e kishte emrin. Dhe në momentin që Justin Bieber do të prezantonte Rita Ora, a mendon Tina që e ka bërë për Rita Ora këtë gjë? Jo, për inat të Calvin Harris, dhe për të treguar që shiko se unë zhvishem për Rita Ora, nuk është nevoja të zhvishesh ti. Nëse Calvin Harris i ka bërë ndonjë këngë, të sigurt që do t'ia marrë edhe këtë këngë mbrapsht, se ka inatin me Rita Ora tek e fundit. Justin Bieber zgjodhi që ta prezantonte në mënyrë të ndryshe, shumë interesante këngën që do vinte pas pak, që ishte vetë Rita Ora që do të performonte, e prezantoi duke u zhveshur. Kështu që ky është një trend i ri, ta bën gjithë prezantuesit të prezantojnë duke u zhveshur. Do ishte shumë bukur. Ama mos harroni të vishni të brendshmet janë Calvin Klein, se kështu i kishte veshur dhe Justin Bieber. Besoj lajmin dhe foto edhe ekskluzive, pse jo, do t'i gjeni në website-in tonë met.al, kështu që mos harroni ikni vizitoni andi për të parë Justin Bieber të zhveshur me tatuazhe dhe me muskuj. Kudo. Ne do të kalojmë tani do të shohim një tjetër këngë. Dhe Leti Trok është kënga dhe gjëja që më bën të lumtur është se në këtë këngë është Lil Wayne. Okej, unë me vërtet tash bëu një romantik, po jo kaq shumë. Jo kaq të dashuruar, se çu pa puna pasaj, do martohemi gjithë dhe nuk kam më ndjem dhe vajza single, se është për hap kjo. Kjo po. Mirë, do filloj të marr kushte kërcimit që të mos të bëj dhe një lëvizje tjetër për vetë të ngrej duart lart. Që ju të ndjeni shumë krenar për mua. Për çfarë doja të flisja tani, se u tova fare? Për cover song që do të vijë tani. E zgjedhura është Nicole, Megan Nicole. Dhe ne e kemi patur dhe herë të tjera këtu në Medley, duke kënduar 3 minuta, por kësaj herë zgjodhëm sillim coverin e fundit që Megan ka bërë dhe nuk priti që dilte kënga e Taylor Swift, Shake It Off, dhe e mori dhe e bëri cover. Po tani këtë e kemi patur dhe me këngën e Adam Levine. Dhe më thënë që është e Maroon 5, po unë ka që e kam fiksim këto them vetëm emrin e këtij Maps, dhe ishte me të vërtet një cover shumë i bukur që mua më ka pëlqyer pa fund. Okej, nuk këndon si që këndon Adam Levine që këndon me hund, në gjuhën e muzikës nuk e di si quhet kjo gjë, por në gjuhën tonë popullore kështu thuhet. Por, më interesante dhe ajo që më bën me vërtet përshtypje, more kjo duhet ketë shumë lekë, se nuk ka mundësi, sepse bën videoklipe këtyre këngëve. Të tjerët mbyllen në një dhomë aty në një studio, këndojnë, marrin dhe një kitarë. Kjo del nga shtëpia, ka një arush të madh aty te krevati. Futu në ashensor, dil nga ashensori me skateboard, fustanin e ka shumë të bukur, e grimuar deri në detaj. Në qënë se ke kaj që shumë të ardhura, pësë në ti bën vetë këngë për merë këngët e tjerëve? Qësë si kjo është pjesë nuk në atakon neve të gjukojmë, në atakon të dëgjojmë se si e përcjell Shake It Off në mënyrën e saj dhe pse jo, ti bëjmë like edhe të ndjekim në YouTube, e shojmë. You like the jazzy, you like it too. Shake it up.
Everybody watch me now as I shake, shake, shake. Oh, and the player's gonna play, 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 play. Peter's gonna hate, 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 hate. I'm just gonna shake, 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 shake. Në të momente, se nuk pritën që t'i themu që t'i ftoju në parakalimin e tyre sensual, po vazhduan. E rëndësishme është që ne të kuptojmë se si mund t'jemi bashkë. E rëndësishme është që t'jemi bashkë në mënyrat virtuale, jo vetëm në dy orëshin e Med Day. Dhe bashkë mund t'jemi në Facebook Med Albania, ku mund të çmendim me tema shumë interesante. Për shembull, sot po flasim për personazhin karton, kukullat vizatimor, në filma vizatimor, kukulla që ju përshtatet më së miri me personalitetin tuaj. Ku e gjeni veten? Unë do bëja një kështu listë me personazhe të shumtuara. Se unë të ato e zhivete përgjithsisht, ju keni bërë listën tuaj dhe unë jam gati për të lexuar. Dhe harrova t'ju them, do të thënë hutova fare dhe nuk ju thashë ne jemi bashkë në Instagram me Dispos Albania, në Twitter me Albania, me t.al që është website jonë zyrtar dhe me të Albania që është kanali jo në YouTube. Kështu që e thashë si kur i dashë çmimin e parë. Kështu që fillojmë dhe shojmë komentet avash avash. Për shumë, El Toro thot unë e gjej veten tek Eugene tek Rapunzel. Lura te laj thot bukuroshja e fjetur, sepse jam shumë gjumashe, ju përshëndes. Shpresoj mos flesh aq shumë sa bukuroshja e fjetur, por ama dëshiroj shumë që të vi një princ të zgjoj. Albion Jokeri tek filmi Batman, e grida ma ato Rapunzel. Besa duhet t'i kesh flokët aq të gjata se Rapunzel. Peter Pan thot Miha, Anna tek Frozen thot Antigona, SpongeBob thot Fation, oh sa më kishte mërmali për SpongeBob. Irma thot Hirushja dhe më shumë Garfieldi. SpongeBob, pavarësisht sa i është çun, thot Anisa. Sony, ta shohë e bakush është personazhi i filmave vizatimor që do të fitoj. E kam fjalën kush më shumë e gjen veten tek cili nga këto personazhe. Bëjmë dhe ne një kështu, një top list. Miki, thot Alesia. Borbarda, thot Lola. Sony thot Macoku tek Shreku. Anisa thot SpongeBob. Ervin Potja thot Shrek. Duhet të gjesh një Fiona, një princesh Fiona me pa tjetër. Ndërsa Valoni thot Fiona pas orës 00, që Ervin shifet se Valoni e paska gjetur për gjigjen. Esti thot Daffy Duck, princi i kaltër thot Igli me City, Marsi thot Stella tek Wings, Shrek Dyshi thot Elvi, Flora tek Wings thot Erilda, Flora është ajo me tokën, me lullet, Borbarda thot Demon të kam, Manuela Kotonika më përgjë shumë përgjigja. Izabela tek e bukura dhe bisha. Sa bukur. Urej mos kesh bësh në një bish, kjo mjafton. Ky Gerta thot përsa i përket temës, unë i përkath Gjerit në kukulla Tomi dhe Gjeri. Po Tomi, kush është, jam kurioze tani kush është Tomi. Eugen thot asnjëri. Renis thot Sajani plot fuqishëm, Goku. Leandra thot Timon dhe Pumbat e The Lion King. Hakuna Matata, Mat, Hakuna Matata. Granta thot bukuroshën e fjetur se më pëlqen shumë gjumi. Për këtë punë unë jam bukuroshe e fjetur pa dyshim. Enes thot Kung Fu Panda, SpongeBobi thot Joy, më duket se po fiton SpongeBobi. Dhe Marisën se më pëlqika shumë komenti i kësaj.
Shkemi, Fatma, na knaqet me këtë emision. Putje për qafime pa fund. Sa i përket temës sot, personazhi ti sa dimo që më identifikon është Hirusha. Pasi të gjithë më thonë që ti je shumë person i ëmbël, i qe dhe person që i do të gjithë njerëzit. Me pak fjalë kam zemrën e mirë. Je super, na përshëndet shumë sot Fatma dhe Ina, ju përshëndes shumë. Ina përshëndet e pak Marisën. Të përshëndet shumë Ina Marisa, si u bëron si postiere. Përshëndesin të gjithë madista dhe ti je me vërtet shumë e ëmbël dhe shumë e mirë, mos ndryshoj kur dhe mos ndryshoj mënyrën se si më shkruan në Facebook, në komente. Do t'ju rikthehemi përsëri të shohim kush janë personazhet vizatimor që mos mirë ju shkojnë. Dhe tani do të kalojmë tek një këngë shumë e bukur. Unë uroj mos i harroni kur gjërat e bukura, të harroni vetëm gjërat e këqija, sepse deri diku ky është edhe mesazhi i këngës. Pavarësisht se vajza në këngë ka harruar, është vetë Ademi me ke harruar. Tani ti duan të kuptohemi sa i përket muzikës së saj. Të kuptohemi dhe të argëtohemi, kë do t'ju sjell tani? Morë që do të habiteni dhe do të çuditeni, këto ju sjell tani. I mora nga 1991, i mora nga viti 1991 dhe i solla këtu për ju. R.E.M. Losing My Religion do të vinë në këto momente. Kënga është publikuar si kënga kryesore e albumit të tyre Out of Time në 1991 dhe e di kush është e çuditshmja se nuk u prit fare mirë në fillimet e saj. Përkundrazi, kritikët madje ishin të shumtë që e kritikuan ashpër duke thënë që nuk është kënga e duhur, jo nuk do të ketë pëlqim në publik, por jo çdo gjë nis mbaron ashtu siç nis. Sepse më vonë pas një viti si u publikua në Amerikë ishte e çuditshme. Fakti që kjo këngë gjithmonë e më shumë ngjitej në top lista, sa që arriti të pozicionohej e parë në top listat amerikane. Dhe jo vetëm kaq, në Grammy Award u nominua 2 herë, brenda një programi ishte nominuar 2 herë. Pak më sikur se Morrison, rëndësishmë është që ishte nominuar, sepse në këtë rast e vlen ajo shprehje rëndësi ka pjesëmarrje dhe shumë madje. Një këngë e pëlqyer shumë nga publiku, sidomos nga fanatikët e muzikës së R.E.M. dhe të alternative rock. Si më këri gjonë në këshu rast të shina. Dhe e di kush është më e çuditshmja të bësh gjitha të sukses në një kënga është e bukur. Dhe gjithçka ndodh në një dhomë që nuk është e mobiluar. Fenomeni vërtet, e shojmë. Nuk me e thoi se ka me një nga medista që ka harruar Jonas Brothers. Që vetëm ajo që nuk ndryshon të kurrë tek ato tre ishte modeli flok apo koncerte që ato bënin, hiqnin bluzat i hidhnin tek fanset. Nëse ne i duam të tre në mënyrë të pandar, Demi Lovato i ka ndar. Demi Lovato nuk i do të tre, përkundrazi ka zgjedhur vetëm njërin, siç duket i preferuari i Demi Lovatos që ka Niku. Niku që nga i preferuari i saj sepse zgjodhi jo të dilni për kafe apo ku diun, çfarë të shkoni në kinema. Por të bëni një këngë bashkë dhe që janë të shkathët, janë të shkathët, janë shumë të shkathët. Po të futet Robi në studio dhe për 3 orë të bëj këngën, kjo është super sukses. Mirë, kënga e mbarohet për 2 orë, nuk e di çfarë mund të kem bërë një orë tjetër, mund të kem bërë selfie. Mendohet që kënga do të jetë pjesë e albumit të Nikut, albumit solo, se jo, nuk janë gjithmonë bashkë me vëllezrit. Dhe a vëllezrit do të quhet albumi apo kënga tani? Albumi, se kënga më duket se kishte titullin Afterglow. Është bërë dhe një këngë me këtë titullin Afterglow. Nuk besoj ta kenë kopjuar, ndoshta nuk e din që më thonë një këngë tjetër. Nuk kemi më asnjë informacion, di vetëm që kënga është mbaruar brenda 3 orëve, nuk na kanë thënë edhe se a do jetë balada, a do jetë me ritëm, kush këndon më shumë, a do bëjnë videoklip, ku do e xhirojnë, si do e xhirojnë, pse zgjodhi këtë vllaj dhe nuk zgjodhi vllajin tjetër, por kur ta kemi Demi Lovaton këtu do ta pyesim. Do ta pyesim për këtë dhe shumë gjëra të tjera. E vetmja gjë që neve na mbetet është të presim këngat të publikohet, qoftë edhe në versionin audio, që t'japim edhe në vendimet dhe gjykimet tona të ashpra, tamam prej kritikës të mirëfillt muzike. Për momentin do t'kalojmë një tjetër këngë. Nuk është nevoja ta gjykojmë, mjafton ta dëgjojmë dhe ta shijojmë tek e fundit. Për ju. Sa dini ju, nuk po e dëgjoj vetëm këtu, po ma këndon dhe Ina në kufje këtë këngë dhe pas ke zoti Ina, merë pjesë në një kompeticion muzikor, të të shojë fej dhe pas taj të bëni bashkëpunim. Unë për shumë do repoj në gjumë, si që bën Luda Kris,
që mua të më dëgjoj Ludacris të bëj një këngë me Ludacris, një turne rreth botës e kështu me radhë, sepse po ta di ai për shkakun që unë kam studiuar këtë djalë dhe i kam zbuluar faktet interesante do të çuditet. Në fakt e çuditura në këtë mes jam unë. E dini pse? Prisja, shiko, të gënjen gjithmonë kopertina e librit. Prisja që dëgjoja fakte të errta, jo ka qenë në burgnja 7 herë, jo ka dalë 8 herë, jo ka vrarë këtë, ka rrahur atë, por që ishte shumë djalë i mirë. Mershme, Ludacris ishte një djalë shembullor. Dhe emri nuk e kishte Ludacris, por e kishte, ina të lutem, Christopher Brian Brides. Se çfarë i tha mendja dhe e bëri Ludacris, akoma nuk arrit ta kuptoj, nuk e kuptoj. Por u çudita dy fish, tre fish madje ta egzagjerojnë çik, shkula dhe flokët, në momentin kur kuptova që Ludacris ka hapur një fondacion. Emri është për Ludacris Fondacionit dhe ndihmon të gjithë adoleshentët, të gjithë djemtë dhe vajzat të gjimnazeve për të shprehur talentin e tyre lidhje me një zhanër të caktuar. Zori më pëlqen shumë. Zorin e kam dëgjuar në shumë fushata publicitare. Madje ka punuar edhe në radio. Ludacris ka punuar në radio për një kohë shumë të gjatë, por sikse rapin e filloi që në moshën 9-vjeçare, e ndante kohën midis të punuarit në radio dhe të bërit muzikë, të bërit rap. Dhe më çuditi shumë emri që i kishte vendosur vajzës së tij. Do të çuditen edhe ju, mos bëni kështu si Ludacris, mos vendosni kështu emrash fëmijëve. Ai e ka quajtur Karma. Nuk e di pse, nuk thoshte se pse. Mua nuk më lindi imagjinata për ta kuptuar, ndoshta ka pasur një natë bashkëshorte në aso kohë, nuk e di çfarë. Nëse mendojeni vetë ju pastaj sepse i ka lënë këtë emër. Nuk është materialist. Nuk është fare materialist. Të mendosh që ka mund, unë mendova tash, ok, kush e di sa makina mund të ketë ndryshuar. Jo, ai ka akoma makinën e tij të parë që ka bler, Acura 1993, dhe unë këtu bëj sikur marr vesh nga makina, por në fakt nuk marr vesh fare. Kështu nuk doli materialist, doli shumë djalë i mirë këtu se thash wow, sa mirë. Ka akoma makinën, nuk ka ndryshuar makina, po kur kuptova pastaj që kishte një aeroplan privat. Aha, thash, ok. Këtu ndryshon puna. Ka aeroplanin e tij privat dhe kur flej në aeroplan ndonjëherë pa dashje, por kur flej ndonjëherë pa dashje dhe kur është shumë i lodhur, i ndodh që jo të ngrihet kështu somnambul, por repon në gjumë. Nuk di çfarë këngë shkëndon në gjumë, po di që repon pafund dhe bashkëshortja e tij me siguri flej me tapa veshësh. Ose se gjumi më mirë i ka shndruar si ninulla këngët e Ludacris. Koca është shumë romantik. Po, Ludacris është shumë romantik, e ka thënë vetë këtë gjë, nuk e shtova dhe nuk e kryova unë. Madje ka thënë që kur unë ju them miqve të mi që jam romantik dhe kur ju tregoj bëmat e mia prej romantiku, tallen, qeshin me mua dhe më thonë, jo, ti nuk je romantik, po ti je i çmendur. Nëse je i çmendur, më pëlqen kjo lloj çmendurie, domethënë ti je i çmendur me trëndafila, çokoladë dhe me balada dhe me këngë të bukura, është perfekt fare. Gjithsesi, boll folën për Ludacris, tani bashkëngjitim dhe Justin Bieber dhe ikim të gjithë rreth botës, all around the world. Yo, would you be in Fady, so I had to put it down, I gotta tell you. And I gotta stay high. Mendova se e kisha harruar këtë këngë, por jo, nuk e pasem harruar. Vazhdoj ta pëlqej dhe ta dua shumë. Po lere se për momenti nuk kam nerva për kështu këngër se jam e traumatizuar. Nuk e di se si e nisa ditën sot. Shumë vështirë, shumë e vështirë ishte kjo ditë. E morët vesh ju, është një lajm ekskluziv. Unë vazhdoj t'jem e shokuar, me elektrizojnë dhe flokët nga stresit dhe nga nervat. Mbrëm, kur unë dhe Ina kishim dalë dhe po t'gjonim live, po argëtoheshim, çfarë s'ndodhë, jeta është e çuditshme. Ne po argëtoheshim pafund, ndërkohë që Kanye West vuante në spital mbrëm, dhe nuk ja fal dot vetes të gjë, Ina ja fal vetes, unë nuk ja fal vetes të gjë që ka ndodhur. Në asnjë mënyrë, Kanye West ka vajtur me urgjencë, madje në spital, nuk di në çfarë dhome spitali ishte futur, nuk di nëse recepcionistja i kërkoi autograf, por nuk kishte nerva pa autografe. Kush ishin simptomat? I dhinte koka. I dhinte koka në mënyrë të tmerrshme dhe kjo tjetra e kisha pak të vështirë ta besoja. Dhe simptoma e dytë ishte që ishte zbardhur fytyra. Ishte zbehur. Do nuk e kuptoj se si mund të zbehet Kanye West. Është Kanye West. Ose së murë më shpesh që të gjash pak me i bardhë. Duhet të shkosh më shpesh në spital. Ajo që më shumë më bëri për shtypje, ishte që Kimi nuk ishte aty. Do më thënë, nuk e kuptoj, unë tisha sa jo do të kisha vajtë, dhe nëse mendoj që do shkoja se zë jam shumë e mirë do shoqëroja bashortin, jo, po ti kishte bërë një 2-3 selfie dhe në spital. Se Gjurnaf nuk ka bërë selfie, ka bërë selfie në krevatin e martesës,
dhe nuk ka bërë selfie në spital, imagjino sa bukur në korridorin e spitalit. Ai me serum Kanye West dhe kjo happening now. Do të ishte fantastike, por nuk ka vajt mendje, se po ti kishte vajt mendje, sigurisht që do ta shoqëronte bashkëshortin e saj në këtë vuajtje. Na ngriu gjakun ky djalë, edhe doktorëve, por ishte e gjitha kishte të bënte me një migren. Kështu që qetësohuni, është shumë mirë dhe është gati për të bërë ca plagjiatura të tjera. Unë nuk e kam marr akoma veten. Po mendoj tani t'i çoj një komposto, por nuk jam e sigurt lula apo komposto. Do e mendoj dhe më duhet të marr veten patjetër, kështu që kalojmë te kënga tjetër, se nuk jam mirë. Kënga tjetër. Ja po bën romantik, po nuk e di, sa erdhi Radmila? Është e njëjtë dhe kemi përsëri Radmila, mirë se ke na ke ardhur. Filluan tani me ëndra, me gjëra të bukura, me këngë të bukura. Për ty e kam. Sigurisht. Sepse kështu duam t'ju uroj me ditëlindje, ndjeka patur ditëlindje edhe 100 vjeç të tjera. I bëri 20 vjeç, bravo, shumë mirë. 19 fatma, mos mirit. Edhe 119. Faleminderit. Mirë, vetes duhet i kesh bërë dhurat në një film bukur. Po neve çfarë na duron kinemaja? Do ju sjell dy filma të bukur. Oh, sa zemërgjë shumë mirë. Atëre, do të filloj me qënë se jemi këshu të gëzuar si fëmi të vegjel, do thoja, po e filloj me filmin që është për fëmi. Filmi miri që ka ardhur e ka emrin Escape from Planet Earth, shpëtim nga planeti Tok. Bëhet fjalë për ta alien të vegjel blu, shumë të lezeqë, do të them, të janë shumë për të qeshur, të cilët jeton në një planet tjetër, larg Tokës, bëhet fjalë për dy vlezër. Njëri është astronaut, është i fortë, tjetri është ai i zgjuar me sy dhe ke parasysh që di gjëra të familjes. Edhe kapitenja e anijeve i thot këtij vllajt që është i shkathët që kemi marrë një mesazh shumë të rrezikshëm nga një planet tjetër, por planeti që ishte nga cili vinte mesazhi është shumë i rrezikshëm, shumë planet i errët. Edhe asnjëri nuk u don të shkojë aty, por heroi jon i vogël blu vendosi të shkojë të shpëtojë personat që janë në planet. Edhe pastaj tregon udhtimin e tyre si kalon një peripecirat, si shkojnë tek planeti dhe çfarë ju ndodh. Është shumë i lezetshëm. Për fëmijët do të thoja vjen në 3D në Cineplex, edhe është shumë i bukur. Po, është shumë i bukur. Që gjithë artistët nga planeti Tokë me 3D. Po, duhet të kenë tatuta besoj të qeshur. Ka, është tamam film për fëmijë, do thoj. Meqense fillon dhe shkolla ndatë 15, çojini fëmijët, relaksoni edhe një herë për herë të fundit para të fillojë shkolla. Po. Shumë zgjedhje e bukur. Kështu që prindër dëgjoni kudo që jeni, madhistat. Unë di se ti gjithmonë si nuk erdhe njëherë pa ndonjë surprizë, pa ndonjë sekret. I kam tutur. Pa ndonjë. Di që pas pak do të ndajmë ne diçka të madhe që po vjen në 25, ë? Po, 25 shtator. Në 25 shtator, po nuk ka them tani. Tani u them vetëm që do të keni një këngë që do ta ndiqni dhe pastaj një sekret tjetër. Me që së është Rihana, që të më tojë për Rihanën të ali? Jo, atërë... Ma për edhe të lajmë një tjetër. Do të filloj nga fillimi, pëse në fund do flasë për Rihanën, për ambëlsirën në fund. Për hapë kështu të Radmila! Për duro me bajzë. Vdisha, nuk ka njëri që më shkatron me sekrete më shumë se sa Radmila. Më të shkatron të forcoj. Edhe kam vënë që karakterim se ç'është bërë. Po, muskët kanë filluar. Okej, unë do pres pra, do pres pa fulu. Jepi. Mau. Atëherë bëhet fjalë për datën 25 shtator, siç e theti, është ditë e hënte. Ne në të kinemaja Cineplex kemi një event që quhet Men's Night, mbrëmja e meshkujve, e çunave. Bëhet fjalë për filmin The Equalizer ose ndryshe stabilizuesi në shqip me aktor Denzel Washington. Unë e kam shumë të preferuar për vete, sepse çdo film të Denzel Washington në këtë lloj zhanri, domethënë në aksion, ai i qan me lot, sinqerisht është fantastik në këto filma. Ja, unë po flas për shumë. Jo. Unë kam parë domethënë në pjesa të filmit, nuk e kam parë gjithë se s'ka ardhur akoma për ta parë fiks, por dua të them që me ato çfarë kam parë, mua më është lidhur mishi, domethënë tek pjesët e filmit është fantastik. Bëhet fjalë për një personazh shumë intrigant që është Denzel Washington në këtë rast, i cili ka një të kaluar shumë të errët sepse ka një dhunti shumë të veçantë që prandaj vjen emri stabilizues, domethënë është i aftë të rrahi shumë njerëz për një periudhë shumë të shkurtër kohore, kaq po rrahi. Po. Ti u bën të ishte të pusi të përshafoj. Jo, jo. Ai domethënë e ka groposur të kaluar të errët dhe tani ka filluar punë në një dyqan
si menaxher do t'i haroj gjitha, por njihet me një vajzë e cila punohet nga mafia ruse, domethënë punon si një prostitut, edhe atia i dhim se bie në dashuri me vajzën, edhe fillon përsëri domethënë të mbrojë të pafajshmi siç e ka pas mbrojtur. Pastaj ndodhin një dy ngjarje tek dyqani ku ai punon, një vjedhje gjëra dhe ai përsëri ndërhyn. Është diçka si kjo se keni parë deri tani, doja të thoya si film, si koncept. Mua më është dëshur pak ta kuptoja për çfarë bëheshe fjalë tamam, por është shumë i veçantë, është shumë i bukur. Jam i sigurt që ka për të bërë hit si vjet. Plus ka dhe një soundtrack shumë fantastik. Ja, dolën të pjesa ime. Rihanën, po. Atere, soundtrack-un është bërë nga Rihana dhe nga Eminemi, një bashkëpunim. Edhe, soundtrack është një pjesë shumë thelbësore dhe rëndësishme e film, do të thua, se për mos ishin efektet muzikore, nuk do e kishim ato ndjenja që të rinjeshesh e mishit, se muzika ka një ndikim shumë të madh. Edhe, po të shkoni tek Cineplex.al, keni trailerin e filmit, Equalizer, edhe në sfond është një nga këngët e Eminemit në trailer, edhe në momentin që fillon kënga dhe fillon në gjitha ti sikur po prekesh, do me thënë është shtjetë tjetë ndjesi. Do e sugjeroj që ta shikoni dhe ta ndjekin në të ardhme në lëshimin e soundtrack-u, sepse ka përdoqen shumë një sukses shumë. Edhe imagino ta gjosh me zërin e larë një kinema, merdi një pyrytje tani. A ka ndodhur për shumë do njerë që në kinema duke parë për shefin të fillon një këngë shumë e preferuar dhe të në kriteri? Kjo ka ndodhur me Justin Bieber. Jo vetëm të kërcej, por edhe të qajnë. Dëse duhet të kuptosh diçka, vajzat në atë mosh janë më ekspresive, më të ndjeshme dhe qëfa ka nga brënda e ndjerin jash, nuk e mbaj për mbrënda. Po të kthehemi pak tek Men's Night për sëri, do më thënë eventi Men's Night është normalisht organizuar për djemt të çdo moshe, por gjithmonë vinë të shoqërohen me vajzat, nuk e di pse, sepse kur kemi Ladies Night, kur tek Cineplexi, vinë vajzat gjithmonë, vinë zakonisht janë 300 vajza, është 8 marse, si për sëri, edhe është këshu me kërcime, me gjëra, ndërsa kur është Men's Night, nuk e di pse vinë vajzat gjithmonë, po bëhet shumë bukur, sepse kemi pije për djemët, kemi muzikë, kemi në një ushqim të vogën, revista, gjëra edhe, rinë dhe rrëth gjusëmore, shoqërojmë njëri tjetin dhe pasaj futen teksa që shikojnë filmin, nëse një mini party e vogër, do të për qunat. Kështu që mund të kemi surprizat të tjera, unë nuk e di. Po pse me çse vinga dhe goca mund vi dhon. Po më vish. Po, maksimumi do marrësh një birë falas. Shumë mirë, erdha. Hajde. E para ti duke e hapur madje. Okej, ishte si gjithmonë kënaqësi që ishe me ne. Faleminderit shumë. Do të presim përsëri tentën, mezi po pres. Kush e di çfarë sekreti ke deri atë? Ja, tjetër leve. Që më forcosh karakterin. Shumë faleminderit edhe një herë dhe 100. Bravo. Me çfarë mirat. Një tjetër kënd kalojmë. Jemi në Instagram, tani do shohim pak se çfarë kanë postuar këto VIP-a tani në Instagram, çfarë bëhet andej, nga kanë qenë dhe nisëm shumë romantik. Më vjen shumë mirë që Miley Cyrus kanë ndjerë këtë hënën e plotë, është aqërsirë të sa unë mund të shohë se si i kanë buzët, për shëmbull, am ka rënë kjo, se më vrau kati, si i kanë flokët dhe janë shumë mirë. Dhe me që se kemi ko, shohim pak dhe hënën. Kërë shëna e plotë duhet me ndoni dëshira, jam shumë kurios dhe diqfar dëshire ka menduar Miley Cyrus tek sa shihë të hënën e plotë. Dhe është në Puerto Rico. Bravo, bravo. Jason Derulo. Ne e kishim fut në listën e meshkujve më të shkurtër, në top 5-in e meshkujve më të shkurtër. Po kthi këtu i duket vetja fotogjenik dhe shumë madje. Ja paska prerë kokën kësaj vajzës. Ja dhe Irina Shayk, ku e ke Cristiano Ronaldo në më i vajzë? Dhe dikush është interesant ja këtu? Ja shikoni për shembull kjo duke bërë foton dhe gotën e ka vendosur atje që mos duket. Ndërkohë që ai djali që u ka bërë foton se ka patur mendje dhe e ka nxjerrë gotën. Dhe Lily Allen po performon në skenë. Doja t'ja shikja pak flokët sa që diqëm, ja shohë vetëm këto biberonët këtu. Sa e çmendur që është kjo vajzë, të kësa flasi për të çmendura, ja ku vjen. Nisi tani është bërë super diqë dhe është në librin Guinness dhe nuk po flasim shumë për Miley Cyrus. Fare ma di nuk flasim, pas ka qenë një këshu, flasim për Kimin. Okej, okay, punë e madhe se ishte në spital, Kanye West. Me që se ishte në spital, po solidarizohet me mjekët dhe infermirët dhe vishet me të bardha, Kimi. Këto sandalet nuk i hoqin nga këmbët, e çuditshme dhe i ngjan shumë kjo vajza. Por sëri, Lily Allen këtu që nga bërë si një Minnie Mouse, me që se po flasin për personajit vizatimor, dhe Miley Cyrus prap duke u çmendur,
Këto dyja sot bën nga nami në Instagram pa fund, vetë Miley Cyrus dhe Lily Allen kanë postuar dhe kanë postuar pa fund, që po bëjnë të bezdisme. Jason Derulo është së bashku me Taylor Swift dhe thot që ajo më mbështet, support for support, thot, kanë bërë një marveshje që të mbështesin të dy njëri tjetri. Ja dhe Kylie Jenner, o zotë sa e mire që është kjo, gjithmonë e bukur. Justin Timberlake vazhdon me fanca duke nxirr wow flokët e Rita Orës. I pas ka prerë? Nëse nuk më pëlqen modeli që i ka bërë. Romantiku Justin Timberlake që bën reklam vendeve peizazheve. Kelly Rowland. Është një mesazh për fancat, besoj. Duhet të jetë diçka, është Tarzan dhe akoma nuk e ka bërë bebin. Ne presim që të bëj bebin. Dua ta mbyll me këtë foton. Se më duket shumë e bukur. Shumë e bukur, më pëlqen shumë kjo foto. Po atë çadrën sigurisht çadër shiu apo çadër dielli është. Nëse i di mirë këto punë Katy Perry. Ne dim të themi që do të kalojmë një këngë tjetër tani. Një këngë shumë të bukur që flet për dashurinë dhe sigurisht vjen për të gjithë të dashuruarit. Nicole me Your Love në Medi. Këngën për Jennifer Lopez, që themi diçka që ka të bëjë me Jennifer Lopez. Që themi diçka, me sa duket pas ka qenë shumë vap në fashion rock, se nuk u zhvesh vetëm Justin Bieber, u zhvesh edhe Anaconda, u zhvesh edhe Nicki Minaj, dhe për inatën Nicki Minaj u zhvesh dhe Jennifer Lopez. Mirë, më vjen shumë mirë të ke fundit, sepse u lodh duke zbërthy zinxhiri, nuk ju zbërthye më zinxhiri, nuk kishte nevojë më të zbërthente asnjë lloj zinxhiri, tha, po zhvishim që në shtëpi që mos lodhem aty në mes të skenës. Dhe këtë e bëri në mes të performancës, nuk kishte më anakonda që dilte të kafshonte balerinat, ishte vetëm Nicki Minaj si një anakonde vërtet. Nga inati i kësaj dhe Jennifer Lopez bëri të njëjtën gjë. U zhvesh, po kishte harruar në shtëpi Iggy Azalean, nuk i duaj. E mbuloi dhe e zotroi skenën në mënyrë të tmeshme, saqë nuk kishte nevojë më për Iggy Azalean. Doli shumë bukur, të gjithë u zhveshën atje. Performoi këngën Booty, por jo në versionin remix, sepse do t'i duhet merrte Iggy, si duket Iggy nuk e kishte të mundur të vinte, ose nuk po gjente dhe Iggy ndonjë fustan, si ti zbërtheje ti ndiri në mënyrë kështu pa dashje spontane, nuk e gjeti dot fustanin dhe tha më mirë nuk po vi fare. E rëndësishme është që kanë fituar vëmendjen e publikut, po ai sa Justin Bieber, të gjithë u zhveshën. Nuk kishin des kondicioner, se nuk ka mundësi të zhvishën të gjithë personazhet e ftuar. Nuk u zhvesh Rita Ora. Nuk u zhvesh Rita Ora. Pavarësisht se kënga që vjen tani është e Rita Orës, se shkon më së miri me situatën që po flasim. Hot right now. Ova, se sigurisht është temë për të të hutuar kjo e ditës së sotme në Facebook me Dolbenja. Po flasim për personazhin vizatimor që ju vjen më së miri për shtat, me cilin identifikoni veten. Dhe është koha për parakalim sensual. Strisha, shkru që bëni gati se është i fundit për këtë ditë, dhe pse jo mund t'ju marri malli, deri nesër në 15:00 nuk ka më parakalim sensual strishash, por ka Facebook me Dolbenja, ka Instagram me Dvis Posh Dolbenja për të mos harruar me @.lo që është websajti jon zyrtar apo kanalin në YouTube me të Dolbenja. Dhe unë gjithmonë haroj Twitterin, por nuk do ta bëjmë këtë gabim, është me Dolbenja dhe në Twitter. Ishte një koment që më bëri shumë përshtypje dhe dua ta lexoj patjetër. Po tani hajde gjeje se ku ishte. Ishte Ergys Meca që gjithmonë godet me komentet e tij. Normal është që veten e krahasoj me princin e Kaltër. Luma ajo që do të martohet me mua. Do jetoj gjithë jetën në një kështjell. Kur them gjithë jetën e kam seriozisht, sepse s'ka për ta parë më dritën e diellit me sy. Dhe uroj t'ish romantiku i fundit në këtë lloj. SpongeBob, dikush tjetër, personazhi të cilët është Blue tek Rio. Ariola do t'ja me gjatë dhe e dobët, po më thonë edhe Giraf, edhe Rihanna, sepse i kam këmbët shumë të gjata. Ke këmbët e gjata? I definitivisht Rihanna. Topolino, thot Alza. Eralda Uka, thot kam trup shumë të gjatë dhe të dobët, dhe më thonë manekin, nështë ato tjerët nisi mamit, unë do të tenë të dytën, nisi Fatmës edhe i mamit. Rebelia, thot Armela, Cinderella, thot Gjona, Kleja, thot Borbarda, Princesh Rosela, thot Frida, Yu-Gi-Oh, thot Edisoni, Goku, thot Jason, Johnny Bravo, sa më kështë e marmali për Johnny Bravo dhe për modelin të flokve, Andrea, thot kështu, Jerry, thot Dini, Kiko Kiku, thot Hirushja, të gjithë ato të mirat, thot Ermelinda, Bukuroshja e fjetur jam unë, thot Dori,
Ndërsa motra ime është sirena e vogël Ariel. Ndërsa unë jam për Barda. Oh, falinderit. Luart Deka Ana Flokuqja. Edhe Enke Goshi thot Ana Flokuqja, Anastasia thot Silda, Blum thot Tea, Sava thot Bukuroshja e fjetur, shumë gjumashi pas madista, të gjithë Bukuroshja e fjetur e harruan tashmë SpongeBob. Batman thot Aldo Guri, Cassandra thot Darcy the Winx, Naruto thot Tarani, Michi thot Rapunzel, Brandon the Winx, pjesha artiti. Emma thot e ëmbla tek miqtë e ëngjëllit, Hirushja thot Donna. Andi vrapi Darian tek Sailor Moon, Clyde thot Peter Pan, edhe un jam një tip Peter Pan besoj. Ariel thot Erta, Alexi thot Olaf, Cindy e bukura te filmi vizatimore Bukura dhe Bisha. Mirë, të lutem mos gjej më bish. Nuk e nevojë për bish. Servio thot jam Xhuxhi para fundit tek Borbale. Që mua nuk më kujtohet kush është Xhuxhi para fundit, un kam qef ato të fundit. Datë seriozin. Johnny Bravo përsëri thot Demiri, Asti thot Sidorella, Pocahontas, ua si s'kam më kështu ripa që të vendos, Kristiana Kris, Simba thot Angie, edhe nuk e di pse qesh, Mulani thot Ilda, Tomi thot Doriana, Frozen, Ermelinda, ndërsa Marinel thot po pres të dalë se deri tani nuk është bërë i gjallë. Shpresoj që të bëhet i gjallë. Ndërsa Dorina është shumë zemërgjër me vete, thot Borbarda dhe 7 xhuxhat. Të gjitha bashkë. Sandokani, thot Ergysi. Sandokani, you can be my hero. Aman që është kjo kënga? Mirë, nëse keni menduar të vrisni vete në këtë ditë të enjte, ne ju ndihmojmë me kolonën zanore. Lupen, thot Sivio, Patrik, thot Gesti, Dominiko, thot Aladini, Rapunzel, thot Gerta, SpongeBob, Rudina dhe Bukuroshja e fjetur, thot Ambra. Sido që t'jeni, mund të merrni gjithë personalet vizatimore të mundshëm, ju mbeteni madistët e mi të preferuar. Faleminderit që jeni me ne, madhe është për ju, madhe jeni ju. Kështu që ju falenderoj, ju puthi ju përqafoj, i mbaruam të gjitha për sot. Dua patjetër ju falenderoj që keni shkruar me ne në Facebook, jeni miqtë e mi më të mirë, sikundër ne kemi miq shumë të mirë. Kemi AMC. Faleminderit që jeni me ne, AMC bota jon një ti. Çmenduni, bëni çuditëra, ne shihemi nesër. Boom, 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 boom